falem në gjithve për interesimin, pak unë jam bëjë fillon me një prezentim personal, jam Bas Bahia, me profesion mjek kirurg, ish deputet, pjesëmarrës në shumë gëra si përfaqësu si Partisë Demokratike, por du të them se je kam asistuar në një prej gëra dhe më të jashtë zakonshme, në një emocion të veçantë. Du të them se u bëra pjesë e një dite historike të jashtë zakonshme, jo vetëm për Partinë Demokratike, por për jetë vërtetës për politikën shqiptare në përgjithësi dhe zhvillimin e saj. Du të them se gara e djeshme realizuar nga struktura jone Partisë Demokratike ishte një gara shpresdhënëse për të ardhme, e cila riktheu dhe njëherë rëndësinë e jashtëzakonshme të votës së lirë të qytetarëve të lirë të këtij vendi, si e drejta absolute, si e drejta bazike e tyre për të vendosur dhe për të përzjedhur ato që do t'i përfaqësojnë në nivellet e ndryshme, si lokale, ashtu edhe kombëtare tashmë të sankcionuara qartë edhe në statutin e ri të Partisë Demokratike. Do të them se kam ndjekë me një emocion të veçantë pjesëmarrjen dhe interesin e jashtëzakonshëm të qytetarëve Shkodran, dje që në orët e parë të mëngjesit me rradha të stërgjata, deri në orët e vona të darkës, në një përkushtim dhe një interesim të veçantë, gjë që më faktoi që kjo mënyrë përzgjedhje të kandidaturave ka qenë domosdoshme, ka qenë shumë pritur nga antarësia e Partisë Demokratike, po ka bindjen absolute edhe nga qytetarët shqiptar të gjitha bindjeve. Prandaj në një farë mënyrë jam krenar unë dhe duhet të ndihet krenar çdo demokrat që u bën pjesë një dite historike dhe që shpresojmë ta implementojmë në vazhdimësi në të gjitha zgjedhjet në strukturat tona dhe uroj të bëhemi një shembull i mirë dhe për gjithë politikën shqiptare në mënyrë që të garantojmë që kandidatët e arshëm të gjitha niveleve të jenë ato të zgjedhurit dhe të votuarit nga qytetarët shqiptarë. Kjo ishte edhe kryefjala e djeshme e gjithë procesit, tani më dënimarrja është kthyer tek qytetarët, tani më me anë të këtij procesi kemi garantuar rrëfimin tek demokracia direkte, tek vota e lirë e qytetarëve të tjerë. Edhe një herë, pa dashur zgjatëm shumë, dëshiroj të falenderoj dhe par kandidatët, kolegët e mi, që i dhanë vlerë garës e djeshme, dhe me cilët jam i bindu se do të vazhdojmë rrugtimin tonë në këtë përballje të afërt, por edhe në përballje të tjera që na presin, do të bashkëpunojmë ngushtë për të garantuar fitoren e Partisë Demokratike në zgjedhjet e afërta për Bashkinë e Shkodrës, në mënyrë që të rikthejmë prioritetin e qytetarëve Shkodran tek garantimi i interesit publik dhe interesit tyre, i cili është edhe prioriteti kryesor. Ju falenderoj shumë.